Jemi rikthyer në pjesën e fundit të këtij emisioni. Un kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio një ndër balerinat më të mira që ne kemi, koreografe gjithashtu, shumë aktive në rrjetet sociale, madje vitin në fundit më shumë është përfolur për fotot e saj se sa për pjesën e baletit dhe performancave, ndoshta sepse ka qenë edhe një vit pandemie ku edhe ato shfaqje që janë vendosur janë transmetuar online, kështu që mund të jetë dhe kjo arsye, edhe pse në fakt fotot të bëjnë të ndalosh. Isida Mollaj Merik, na si gjithmonë të të kemë në studi. Këne si gjitha imi. Në më kështë e marë shumë mali. Edhe shëndeti mirë duket. Shëndeti mirë, po, deri tani okay. Deri tani mirë. Nuk je ndër imunët që e kanë kaluar. Jo, nuk e kam kaluar akoma. Okej, okay, mirë, asë mos e kalofsh duhet thënë, kështu që... Shpresojnë të shi, është me kismet. Jemi në mbyllje të një viti që në fakt në pjesën artistike... Që me zë presim të mbyllim. Që me zë presim të mbyllim. Sepse psikologikisht na duket si do t'i lëm këtu, do t'i lëm në 2020 të gjitha, edhe pse nuk dihet se do t'jetë 2021, po letë shpresojmë të mos jetë si ky vit që po mbyllim. Në shpresë zotit në... më i mirë, se ky vit një, do më thënë, një vit jo falco, po nuk e di, domethënë çdo gjë si robot, domethënë nëse thonin që kjo jeta robotike do vinte shumë vite më vonë, na erdhi tani, domethënë çdo gjë në telefon, komunikimi me njerëzit e afërt, distanca na u imponua. Ne përveç se provave, domethënë që nuk na kanë ndryshuar, shumë pak vetëm orare, se ne kemi bërë prova dhe për inaugurimin e teatrit që nuk po e dim se kur do bëhet, pasi problemi i Covidit vazhdon dhe ne nuk mund të bëjmë një inaugurim teatri pa publike dhe absolutisht. Jo me më shumë se 10 veta në skenë, sepse është e paralizueshme, nuk ka se si. Kështu që të tjerat pastaj kanë qenë edhe ato shfaqje që kemi bërë, i kemi bërë me xhirime, që gjithkohë, domethënë në YouTube, edhe një shfaqje që do bëjmë për fund vit, do bëhet po në YouTube, nuk mund të bëjmë ndonjë domethënë shfaqje si dhe të mendosh si në jetë normale. Fund viti ka qenë një ndër periudhat më magjike pa, të nuk është më is the most beautiful time of the year. Këtë vit ka ndryshuar, nuk më duket fare sikur është dhjetor një herë, më duket sikur domethënë ky vit si ka filluar ashtu po mbaron pa pas një stim, pas këtë gëzimin. Pa e vete që lëjnë gjurma, po për të mbajtur mend për diçka të veçantë. Jo, fare. Ne do më thënë në këtë periudhë nuk merrnim dot frym, nuk kishim kohë për asgjë, pasi i kishim shumë të ngjeshur me aktivitete, plus këto pjesët edhe shtëpia, pjesët e përgatitjeve për pritjeri. Tani këtë vit, kështu se... Dhe që unë njerë me mamë dhe babin s'kam fare kontakt, se nga që, po, mundohem do më thënë që ti ruaj gjithë kohës edhe nuk rifare me ta, kam harruar guzhinën që në qëshorë. Edhe kështu që nuk e di, një vit do të thotë që në shtëpi dhe shkon një herë. Po, direkt në dom time. Djatë. Dhe flisni në telefon, kështu mami i kam ardhur. Dhe shumë keq domethënë. Mami jot që nuk të vendos ato kutitë me ushqime në çantë apo vazhdon. Po, ajo ma bën çantë dhe ma lë ke dera si kështu. Ka të mëdhenë ta me kode domethënë. Edhe qenin e trajtoj më mirë se sa njëri tjetrin. Nuk e shohin fare, domethënë ja lëm gjërat kështu edhe un kur vi që bëj pazaret, kështu ti lë edhe un ke dera që ajo merë disfektoni. Shumë jetë koti me pak fjalë. Ndoshta Instagrami është gjithmonë e kundërta, se Instagrami gjithmonë tregon që gjithçka është aktive, por realiteti nuk është Instagrami, sidomos ajo video e fundit në pemën e vitit 3. Po, thua ti një gjë shpërfe. Ishte një fëmijë i lumtur që ajo ka qenë në orën 3 natës, se un prita që ata të flenë, edhe domethën pastaj e bëra pemën, pastaj e disinfektova edhe guzhinën edhe një herë dhe pastaj shkova te pia vet. Se s'kisha që të bëjtë, e bëra për ata pema, unë më bëndaj bëra shumë video që ta shiore. Ta kesh në Instagram të pak, se ku se di kur e shekur ta e që është një narë. Po, është me vërtet. Kështu që është të vështirë. Se është ajo që e them që në fillim, Instagram i shpesher në tregon atë pjesën që ne duam të ekspozojmë. Unë, në fakt, ke ekspozuar pjesë shumë të bukra. Po, unë jam njëri që e pranoj shumë realitetin, se realiteti më bën që t'jem e këm në tokë. Edhe kjo pjesa e Instagramit është ajo pjesa që mundohem që dhe ta mbaj pak vetëm me pozitivitet. Edhe njerëzit do të thonë se nëse të gjithë do hedhim këtë pjesën e mërzitshme të ditës, që do ishte parë pastaj. Kemi disa foto ne, që pse jo të mos i shohim, sigurisht. Duke qenë se kemi pak influencë, mundohem që ti përcjell atë pjesën e mirë gjithmonë njerëzve, jo atë pjesën e mërzitshme.
Dhe shumë mirë bën, në fakt, se për më tepër që i si të nuk kemi mësuar ta shohim muzikën, se njihet si natyra e qeshur dhe shumë sociale, kështu që janë kryesisht pak nga vera dhe nëntori, më duket se ka qenë periudha e publikimit të paktën, se këtë vit më shumë qesh edhe më shumë në ju kam shkuar në pas tetorit, sesa para tetorit. Ndoshta edhe nga që ka qenë ky maraku i shtëpisë, pasi unë jetoj me shtëpinë edhe kisha pak frikë, domethënë që televizia ku kishte shumë njerëz. Edhe kështu që vendosa që me që koha ishte e mirë, ta bëja plazhin në vjeshtë, kur i thonë. Pushimet e verës në tetor. Po, në pushimet e verës në tetor. Edhe je larë ndërkohë. Po, jam larë, po, ishte shumë grotë, në fakt. Ose ndoshta mua më du nga që kisha këtë pjesën e qefit. Po, jo, realisht ishte ngrotë, pasi unë kam bërë edhe foto, kam do njërë edhe në djelë. Edhe koha ishte shumë e mirë. Në fakt, ishte shumë e shumë e mirë. Magjike, kështu që. Edhe në nëntor që isha për ditëlindjen time, ishte një kohë shumë e mirë. Foto artistike shumë të kuruara të bërë edhe nga fotografe, unë një harova emrin për momentin. Po, Blerta Panci. Blerta Panci, po, që janë kanalizuar vërtet për të... Po, ajo ka një si shumë artistik, në fakt. Edhe gjitha fotot e mia në këtë periudhë, më thënë gjithë që po, të më thonë që kushti ka bërë, duke do më thënë ndryshimi. Ka dhe një stil të veçanë, ndryshe nga fotografi që jemi mësuar të shohim, ndoshta i ngjit me ty, ose është... Jo, edhe po ta shohësh kështu Instagramin e saj, ajo ka gjitha, i ka gjitha artistike fotot. Shumë bukur, jo realisht. E ka mënyrën, edhe mua më pëlqen kjo gjë, se zakonisht fotografët janë bërë posisht se të gjithë kanë një stil. Edhe është njësoj siç ne kur jemi në sken. Pra, unë ku kërcej, le mos dukem nga fytyra, po mjafton lëvizje, thonë sida, po. Edhe më pëlqen kur njerëzit identifikohen me punën e tyre, po. Është një gjë shumë e mirë dhe kjo është ajo që më pëlqen shumë te Blerta, që e ka të gjithë profilin shumë artistik edhe foto që mund të jetë shumë e thjeshtë, si kjo për shembull, se di ka një stil shumë artistik, mënyra se si se si kërkon, sepse i vendos ajo edhe pozat dhe veshjet dhe çdo gjë. Ah, okay, dhe është lehtësi e madhe kjo, kur një fotografe ka të qartë se çfarë do bëj dhe çfarë i duhet për një set fotografi. Sepse përgjithsisht ndodh shpesh që duhet të impenjohesh vetëm me pjesën e garderobës apo të edhe momentin e pozave, se është ndryshe, domethënë ti mund të bësh një pozë që ndoshta aty duket shumë bukur, por në aparat është tjetër gjë, domethënë jep tjetër gjë, kështu që ndërkohë që të paktën nga ajo që na është dukur, udhëtime ke kryer mjaftueshëm këtë vit, pavarësisht ndoshta se në kushte e Covidit për pak njerëz, kam qenë vetëm në Turqi në fakt, te Almeida, te shoqja ime. Edhe pse nuk kisha ku të shkoja tjetër, fakti i mbylljes që ne kemi. Po edhe se më kishte marrë malli për të, çuni është bërë një dashuri e madhe, edhe i them domethënë nuk kam ardh për ty. Sa shkoj për të, rri pa fund me të, nuk e di, është bërë një dashuri e madhe. Asnjëherë domethënë edhe po qeshnim kësaj vere, se i thash unë s'kam par, nuk kam paskur dëshirë për fëmijë. Aha. Që kur rri me efën, them, duhet ta mendoj. Është shumë i ëmbël. Domethënë pas ka plane të tjera 2021-shi. Nuk e di. Po, edhe tani që ka ngel fash ta xhan me gocën, i thash efën do ta marr. Se e kam shjuar prafund, domethënë këtë periudhën me të duke ndonjur. Se kemi ndonjur edhe shumë, kemi ndonjur edhe në shtëpi, pasi edhe atje ishte shumë e rrept kjo. Mënyra e daljes, edhe kjo pjesa e maskave ishte pak shumë e tmerrshme. Atje nuk, do më thënë, nuk lejojnë asë një sekundë pa maska, kudo. Nuk bëj fjallë, do më thënë, në asë një sekundë. Ta lëvizje ta uli, apo ta hishe, si shtë. Po, edhe ishim më komod të rinim rahat në shpi. Kështu që e kam shjuar këtë pjesën e... Do me thënë, nëse do të ambashmë në 2020-ën, pas ka pika ku do ndalosh për t'i mbajtur mund. Ka varësisht kushteve, kështu që... Po, ka pika. Po, edhe ajo... Se e nisëm shumë pesimiste bisedon, po ja që... Jo, e nisëm realiste. Jo pesimiste, po edhe fillimi, edhe fillimi i karantinës ka qenë shumë i mirë, se ne... Kemi pasur një vit shumë të lodhshëm, me të drejtën, dhe unë ato... Po, dhe e morët si pushim. Po, një muaj njerë, e kam shiu pa fund. Pastaj u ftillova që pisi diçka ka ndryshuar, po muajin e parë vërtet, do më të thënë, ne na duhe. Ne na bërë shumë mirë, do më të trupës baletit njerë. Keni ditën pa orare, prova, shumë, kemi pasur shumë shfaqe, dhe... Se sa do ne ishim pa teatr, po edhe kjo ideja, se kur je pa teatr, edhe gjithas me pa teatr, të bëjmë shumë shfaqe, edhe si kur bëmë shumë se... Sësa në një kalendar normal, kështu që ishim shumë të angazhuar, edhe këj pushimin a bëri pak mirë.
E ndërkohë kur nëse referohemi pushimit apo kushteve në të cilat është jetuar këtë vit profesionistët si ju e ndjejnë më domendja sepse ju duhet jeni gjatë gjithë kohës në aktivitet, nuk mund të ndroni marrjen një herë kur filluam punë. Kur filluam në shtator, domethënë nëse ne bëjmë 8 orë punë, edhe jemi të lodhur, le të themi, se ne edhe kur jemi shumë të lodhur, themi okay, jemi të lodhur. Ne me 2 orë stërvitje, domethënë bënim vetëm ushtrimet e baletit, ne ishim si azmatik. Fillo rëndes. Që ishin domethënë të gjithë, ne jemi 40 veta, të gjithë të ndarë në 3 salla, pra nuk është se ishim, ne sallat i kemi shumë të mëdhaja, relativisht, ishim 8 veta, 10 veta në një sallë, domethënë. Se punonim me orare, kishim 2 orare, njëherë në orën 9 të mëngjesit dhe pastaj në orën 11 vinte grupi tjetër. Po. Edhe prap domethënë ishim nuk është se kishim shumë fuqi, nuk di të ta ta shpjegoj. Do të thonë ishin tamam. Ne trupi absolutisht, jo si e kemi kuotën. Po, ne kemi një ditë pas stërvitje, një javë pas stërvitje, imagjino. Nuk ka hash. 6 muaj domethënë. Nuk është shtëpi, nuk realizohen. Do sa do të mundohesh të improvizosh apo të bash. Nuk është sepse muskuli do, por më tepër ne kemi mësuar me hapësirë. Un kisha shumë problem hapësirë në shtëpi të ambientohesh, edhe pse thash për një gjë më shërbeu, se un zakonisht gjithmonë vritem nëpër cepat e shtëpisë. Thash se e kam mësuar shtëpin këto kohë. Me milimetra. Kështu që thash edhe për një gjë të mirë shërbeur që nuk do vritem më se e kam mësuar shumë mirë. Hapësirën, plus ne nuk kemi teatrot jashtë edhe ata që janë balerin, janë një elitë pak më, kanë gjithë shtëpijat, se ne shikonim dhe në për video, kanë gjithë shtëpijat me shumë metra katrore, kuptonë. Me gjithë shka brënde, me pyshina. Ne, kemi shtëpijat normale. Kështë që unë nuk mund të këthia do të guzhinën në një salë baleti, me gjithë dëshirën dhe dashurinë madhe. Por i duhet mami të ende. Po, edhe, plus që është, është ajo pjesa që ti nuk përqendrohesh dot, e kupton? Drejt, drejt. Mami nga një anë, domethënë edhe ky mësimi online është pak nuk është i çuditshëm, por që njeriu si plastelina, them unë, adoptohet shumë kollaj, kështu që jemi adoptuar mirë. Edhe të ishte kohë shumë shkurtër për të na ardhur kaq shumë gjëra në të njëjtën kohë, po le të themi i mbajtëm. Festat kanë ndonjë domethënie të veçantë për ty? Po, do me thënë fund vitin në tërsi. Fund vitin është një rezime më qartë. Në tjesh e si periud reflektimi? Po, reflektimi. Unë shofë serios në me, që bëra këtë vit? Nëse ti më pëtë mua që bëra këtë vit, unë të temë. Asgjë praktikisht, do me thënë realisht asgjë. As për bizneset, as për asgjë, do me thënë gjitha që ne i kemi për te baletit, si me thënë, ose unë punët e tjera që kam përtej teatrit, çdo gjë është frizë. Janë gjithë ato grira. Me pjesën e supermarketeve të tua? Po për shembull panajerin që kam me Aldo Beauty Fair nuk u realizuar sepse ishte në maj. Po. Që edhe sigurisht dhe vitin tjetër me këto gjasa dhe me këto nëse do të vazhdoj rezultate, le të themi që janë, nuk do bëhet, kështu që çdo gjë ka qenë domethënë e ngrirë, le të themi. Kështu që nëse zhduket kjo 2020-ën, ta zhdukim nga kalendari next. Unë gjithë vit këtë kam bërë dhe po që e shtimë, se zakonisht më nërmua, ha, ise i ke realizuar ato pikat e tua të 2021, të 2020-ës, edhe 2021, të 2020-ës. Nuk ka, sa... Nuk... Po që shëndeti, kështu që deri tani që zoti jemi shumë mirë edhe... Kjo është gjëja më e rëndësishme, më besa, unë mendoj se suksesi i këtij. Po, kush e ka kaluar, domethënë, se mua më kanë kaluar shumë miq. Edhe ato thonë që isha nuk imagjinon dot është një gjë shumë më keq, domethënë, ti nuk ngrihesh dot, domethënë, edhe ata që kanë kaluar me simptomat më të pakta, prap e kanë këtë vështirësi. Këtë vështirësi, po. Virusin. Kështu që duhet të thënë është me sukses mbyllja e këtij viti për ty edhe për njerëzit e tu të afërt dhe të dashur. Deri tani, se nuk është mbyllur akoma, kështu që jo, mirë do shkoj, s'ka se. Nuk i diet. Nëse të pyes për organizim e festash këtë vit, nuk ka, kështu që brenda e familjes, si do të jetë? Brenda në është, domethënë, jam munduar të ruajmë shumë, domethënë edhe ditëlindjen time, nuk është se zbrasi gjë që un gjithmonë festoj. Thjesht branju tim, njog me dy veta. Kaq. Po mjafton. Po, mjafton. Ta, këtë vit nga kam suar të bëjmë shumë gjëra ndryshe. Duhet kujdesem. Dhe më thënë, e rëndësishme është që se cilin nga ne të ndëgjësojt që të kujdeset për të afërmit, për ato që do, e kuptan, sepse
nuk mund të kalohet, domethënë kjo gjëja pa kujdes edhe pa përgjegjshmëri do të thonë se duhet të jesh njëri i përgjegjshëm që të kuptosh që kujdesesh për të tjerët, për veten edhe për gjithë çka rrethojnë. Shëndeti gjithkujt është përgjegjësi në momentin që pa. Kështu, nëse do gjithdoruajmë veten dhe njërin tjetrin, do të jetë sigurisht shumë çdo gjë do jetë më e kufizuar edhe vetë pandemia. Ke filluar dhuratat? Un po, bëj shumë dhurata. Ka filluar një dhar sot. E vë një sot. Po, okay. Një dhar sot. Okay, ishte, pra Agnesa Vuthen, shoqen time. Okay. Pasi nuk e di a do takohemi më deri vitin 2021. Kështu që asaj kam dhuratën e parë. Këtyre tjerëve këto ditë. Do të thonë se këto i kam këtu. Kush është në Tiranë, sa kohë kam tja? Po. Këto tjerët e kam këtu. Pa që ke këtu i ke lënë për më afër festave. Almidës dhe çunit e Acova. Na, sa i qarë. Si ndodhë, dhe si funksionon? Ka gjëra që të dalin dhe aty për aty, apo bën një listë kuj do t'i bësh një dhurat, apo përgjithsisht janë njerëz të janë të gjithmonë shmitat? Zakonisht po, janë ata që janë gjithmonë. Nuk pra, kanë një shtesë në listë të vit? Jo, unë që jam shumë sociale dhe kam shumë njerëz rreth rrotull. Edhe mundohem domethënë që gjithë secili t'i jap atë që mundem. Edhe, por gjithmonë këta që janë si tip familje, domethënë kur unë them familje, janë gjithmonë këta të ngushtit. Edhe nuk mund t'i fusësh dot të gjithë te të ngushtit. Do të fillon nga ata një herë. Po, pastaj ka edhe dhurata që duhet t'i bësh për t'i bërë qoka. Se më ka bërë dhurata dhe këtë vit duhet t'i më kujdesshme ta mbaj më, se shpesh herë ndodh që të vinë dhurata dhe ti s'ke menduar. Jo, unë i mbaj mend, jam shumë korrekte, kështu po, edhe thon gjithë ti se ai shumë çka gjije. Edhe unë them qokat janë qoka, dëshirat janë dëshira, pasi unë mendoj që nuk është të them që duhet të bëjnë dhurata që të bësh, e kupton? Unë po shumë marr shumë kënaqësi po, edhe kur bëj dhurata, sepse marr kënaqësi kur e lumturoj dikë pa e pritur. Sa aty është dhurata, është surprizë, kështu që kur ti nuk e pret, atëherë ti lodh, gëzon. Të lodh kjo pjesa. Qoftë edhe një gjë e vogël. Të menduarit se duhet kesh një çik edhe fantazi të mendosh për dhuratën e duhur. Jo, se zakonisht i bëj gjëra, si më thënë që o i përshtatet sipas natyrës që kanë ose për shembull disa njerëzve i bëj gjëra që nuk janë siç mendoj unë që të mbeten, e kupton? Sa zakonisht bëj gjëra që të mbeten, qoftë edhe gjëra të vogla, por që të mbeten, jo dhe të konsumohen. Po ka njerëz për shkak që nuk i duan sot për sot. Nuk duhet kjo tani dhe këtë dua. Po, kështu që varet sipas natyrës së personit që i bëj dhurata. Është periudhë e bukur në fakt edhe. Por edhe kushtojnë duhet thënë nga ana tjetër, kështu që do një buxhet më vete edhe dhurata. Kështu që këtë vit në të gjitha gjërat ka qenë i mirë reduktuar. Kështu që çmimet e dhuratave janë parë disa herë këtë vit. Disa herë. 2021 do doja çfarë? Pra nëse më bëj do doja vetëm shëndet asi që tjetër. Vërtet? Nuk po, asi që tjetër. Domethënë ky vit më ka dhënë të kuptoj që s'është asgjë e rëndësishme. Jo se kemi kërkuar, unë për shumë nuk është se kërkoj ndonjë gjë, wow, unë gjithmonë kërkoj gjëra minimaliste, le të them, pak nuk shumë thonë se nuk është se e them unë për veten, edhe kështu më thonë gjithmonë që ti si ta nuk është se kërkon gjëra të duhet, parit, po, edhe ma bën edhe si vretje se duhet kërkosh që të ti sjellë universi, e kupton? Ai, po, se janë këto superstizione, që kur e do kaj shumë një gjë të vjen. Nuk është, do më thonë, këtë vit asnjë gjë tjetër përveç se këtë vit universit shëndet. Po, edhe shfaqje e them nganjëherë, ka bërë aq shumë, ka dhënë Zoti aq shumë mundësi. Vërtet. Sa realisht, domethënë është gjenaft që të them që apo bosës kërceva nuk unë edhe nuk jam nga ato ambicioze të smura shqyqyr. Që në pjesën e baletit po, është gjithmonë. Është gjithmonë. Jo, domethënë edhe nëse nesër mbyll karrierën realisht, domethënë nuk kam asnjë pishman. Shumë shpejt. Nuk kam, jo, po them, domethënë nuk kam asnjë pishman sepse realisht, domethënë kur je ndjerë realizuar dhe ke patur gjithë. Jo, kam, domethënë gjitha gjërat që kam dashur, i kam bërë. Domethënë Zoti mi ka dhënë të gjitha ëndrat që kam pasur. Kur ka qenë shfaqja e fundit që ke bërë me publik? O, shfaqja e fundit që kemi bërë me publik ka qenë Carmeni. Në fillim të vitit? Ka qenë Carmeni, po, në fillim të vitit. Në fillim të vitit. Do të thënë një vit plot gati. Një vit plot. Në shkurt bëhet një vit plot. Wow. Nga shkurti ne nuk kemi bërë as edhe një shfaqje. Të ka marr malli? Më ka marr malli, me të thënë drejtën, se kur kemi bërë këto xhirimet pa publik, kështu si ne kemi mësuar, e kupton se ti e merr adrenalinën nga njerëzit, po, nga duart rokitjet edhe kështu pa asnjë emocion, domethënë është pak e
E mërzitshme, por që të të dëjmë tani. Jo, jo, nuk ka, është të kuptushme. Mendon se kur të riktheheni skenës, do duhet pak kohë për shtateni, do më thënë, se nuk besi se ka patur kohë, ka shte gjatë që s'ke qënë një skenë më publik. Jo, unë maksimumi ka qënë 6 muaj, kur jam dëmtuar me këmbën, që kam bërpushim, do më thënë, po prap, edhe kur kam shkuar të shoh shfaqe, ose unë për shumë shkuaj dhe këtë teatri kombëtar shumë, se më pëlqejnë shumë shfaqet, prap, si më thënë, kam qënë brënda, afër, kurse këshu pas një shfaqe fare, nuk ka ndodhur. Në asë një vënd nuk ka ndodhur në asë njerë, do më thënë, kur. Edhe nuk e kishë menduar ndo njerë që do ndodhte, duket si që di. Do më thënë, kemi prit 3 vjetat të teatri, dhe tani që e shofim që është ashtu bosh, aq i bukur, i pastër, për qarë, do më thënë. Vim aty vërdal skenës, dhe skena është ashtu madhe, ashtu e bukur, dhe kërkëthejemi nga publiku, ato ka rriket që janë bosh, është, do më thënë shumë, ti që e prit një gjë ka shumë dhe kur e ke, ta mam nuk e gëzon do, do më thënë, është një gjë shumë shumë. Shumë mirë, dhe kjo përdeo të bëja akoma dhe më emocionu se atë shfaqen në parë dhe gjithë rikëthimin. Po, dhe ne do kemi shumë emocione, se ne në përgjithësi, do me thënë, unë për vete kam shumë emocione kur dalë skeni, ma gjinon, do me thënë, pas një viti. Në baskaj shkoputje, ja. Por, shpresojmë, do me thënë, gjithë gjithë që ka e mirë, kështë që kjo është. Të pak të në kështu duhet a shohim. Po, po, normal, me pozitivitet. Është Në basë largohesht nga këtu më thej që ke? Unë kam mësim. Mësim. Mësim online. Ja, në mësim. Po, unë kam përduar një shkollë tjetër, po bëj një master për, master shkencor për martënë me publikun. Okej. Përse duaj, apo të jetë? Po, ta zia këtë pjesën mas ditë ndoshtë, që e kisha shumë të lirë. Ka që jam suar që bëj shumë gjëra. Shkoha e duhur, no? Shkoha e duhur për të... Po, po. Kisha shumë gjëra për të bërë, Kështu që të pak të me këtë edhe jam gjithë kosë, unë vdes që t'jem aktive si natyrë. Edhe jam edhe gjithë kosë aktive, kam libra për t'ledzuar. Se edhe pse do më thënë kemi ndë njërë, prapë nuk është se... E kemi pasur nerva, se me thënë pak të nuk për vete, flasë për vete, nuk është se kam ledzuar ose... Kështu që kështu të pak të ne kisha edhe si me detyrim, edhe kështu që e mbaj vetën pak aktive gjithë kosë. Po, mësë një është në rëmpes. Ke kohë të largohesh nga këtu, të shkosh para kompjuterit dhe të futesh në mësim në rajnë e dur. Shumë kënajsi të të kisha në studio. Kënajsi është e gjitha imja. Në rrash, këtu shpresoj sa më shpejt të shojmë në skenë, edhe ty edhe gjithë kolegë dhe gjithë artistët që ka mëmuar ka shumë skena. Vitë më barë gjithashtu. Qoftë të gëzuar dhe me shëndet si që ti e do dhe të silë të universi gjithë shka Faleminderit ju shumë. Gjithë të mira. Miq të dashur, faleminderit ju që keni qëndruar me ne. Takohemi sërish bashkë në News 24, ndërkohë vazhdoni të qëndroni me programet në vazhdim. Mirupafshim.